Vijim të jetimeve të theluar, të nisura më parë nga policia Durrësit në bashkëpunim me prokurorinë, ka rezultuar se personat arrestuar në bashkëpunim me njëri tjetrit kanë vepruar në formën e grupit strukturuar kriminal që nga viti 2021 dhe në vazhdim. Shtetasit e arrestuar GB dhe IB në periudhat të ndryshme kohore janë kontaktuar nga shtetasi me inicialet KZ dhe IF për llogaritë të shtetasit KN kundrejt pagesave që variojnë nga 50.000 deri në 150.000 euro për të kryer vrasjen e një shtetasi dhe një prve të tij në qytetin e Tiranës, si dhe për vrasjen e shtetasit AM në qytetin e Durrësit. Për realizimin e kësaj veprimtarie, dy vëllezrit janë paguar paraprakisht me një shumë prej 6.000 euro. Fillimisht ata kanë siguruar kushtet e nevojshme për kryerjen e vrasjes, si armë zjarri, automjetet, motociklet, kanë marrë me qira një banesë në afërsi të objektivit. Në lidhje me objektivin e parë për cilin ishte marrë dhe porosia, për një shtetas dhe një prit e tij ishte planifikuar që vrasja të bëjë në zonën e Don Boskos Tiranë. Pasi, ky shtetas frekuentonte një lokal të caktuar në këtë zonë. Pavarësisht porosisë dhe planifikimit, shtetasit GB dhe IB nuk kanë kryer veprime aktive në këtë ngjarje. Vrasja e këtij objektivi nuk u krye për shkak të ngatrimit të tij dhe përpasoi në datë 4/5/2022 në zonën e Don Boskos Tiranë u vra shtetasi AC dhe u plagosën 4 shtetas të tjerë. Autori kësaj ngjarje dyshohet të jetë shtetasi në kërkim KZ, i cili pas ngjarjes është ndihmuar nga të dy vëllezërit për të larguar jashtë shtetit. Në lidhje me planifikimin dhe marrjen e porosisë për vrasjen e shtetasit AM, nga hetimet e thelluara, rezultoi se dy vëllezërit kishin siguruar kushtet për kryerjen e vrasjes. Dy vëllezërit ishin porositur nga shtetasi KZ dhe kjo vrasje ka ndodhur pak kohë më vonë, por ende nuk është zbardhur plotësisht se nga kush është kryer kjo vrasje. Nga hetimet e thelluara në drejtimin e prokurorisë, rezultoi se porositësi i dy vrasjeve të mosipërme është shtetasi KN, i cili është i arrestuar në Belgjikë për një tjetër ngjarje të rëndë. Ky shtetas ka porositur shtetasin KZ, i cili ka paguar dy vëllezërit për krijimin e kushteve për kryerjen e vrasjes. Gjithashtu, të dy vëllezërit janë kontaktuar dhe porositur dhe nga shtetasi FB që kundrejt pagesës të kryenin vrasjen e shtetasve SZ dhe IH. Për këtë veprimtari kriminale, vëllezërit kanë marrë një shumë paraprake prej 3500 eurosh dhe kanë siguruar mjetet për realizimin e kësaj ngjarje, ku kanë gjetur dhe u është kapur 4 kg eksploziv, si dhe një armë zjarri automatike, të cilat janë gjetur dhe sekuestruar nga shërbimet e policisë gjatë datës 3/8/2022. Personat e tjerë të lartë përmendur, aktualisht të arrestuar, rezultojnë të përfshirë në aktivitetin kriminal të dy vëllezërve. Në cilësinë e provës materiale, janë sekuestruar një armë zjarri Kalashnikov, municion luftarak, 4 kg eksploziv, fitil zjarr për cilës, detonator elektrik për shpërtimin e distancës, 4 automjete nga të cilat 2 të blinduara, 2 motocikleta, lëndë narkotike, kokainë, 17 aparate telefoni celular, 3.050 euro, 2 armë gjallë, shotgun, 1 tik, sprayt neutroparalizus, 4 pistoleta sportive dhe një paltarë. Në drejtimin e prokurorisë vijon intensivisht puna për dokumentimin e plotë të veprimtarisë kriminale të dy vëllezërve dhe personave të tjerë të përfshirë. Drejtoria Vendore e Policisë Durrës është e angazhuar dhe vendosur për të luftuar pak kompromis krimin organizuar dhe krimin në përgjithësi për zbardhjen e ngjarjeve kriminale të ndodhura më parë me qëllim për të çuar përpara drejtësisë personat e përfshirë në këtë ngjarje. Në këtë kuadër ftojmë qytetarët që të bashkëpunojnë akoma më shumë me policinë, duke ju siguruar anonimat të plot, reagim të menjëhershëm dhe profesional.